E kuptoj, folët pak për infrastrukturën, si do të apërmirëson infrastrukturën? Djetë se ju parati merë nga bugjeti i shtetit, ndërkohë që edhe nëse fitoni ju, qeveria do jetë e majtë, do jetë e Edi Ramës. Si do të arrini të merë një këto para? Nuk është se nuk e kemi menduar. Në qo se sot kemi një infrastrukturë të dobët, është sepse e kemi patur sytë vetëm tek qeveria. Në qo se na jep qeveria disa fonde, ne do shtrojmë rrugë, do bëjmë jurë. Në qo se nuk na jep. Ndërkohë, Kuçova ka një specifik të veçantë. Ne jemi vend burim nafte. Ndërkohë që ne shteti duhet të shkojmë dhe të kërkojmë rentën minerare. Është drejtë atyre qytetarëve, jemi një qytet shumë i pasur në tokë, por jemi të varfër mbi tokë. Sepse të ardhurat që gjenerohen nga kjo lëndë, nga arizi që quhet, ne nuk e përdorim. Nuk marrim asnjë kthim mbrapsht nga kjo investim. Nga ana tjetër, neve tashmë kemi NATO në prezent aty. Ne ofrojmë garanci për gjitha bizneset që do të jenë të huaja që do të investojnë pranë aulodromit. Normal, do jetë zona më e sigurt në Shqipëri. Do jetë zona më e sigurt. Kjo, ne jemi në kontakt me disa donatorë, me disa biznese që kanë dëshirë të investojnë këtu. Kjo do të bëjë që të hapin vende pune, të ndryshojë infrastruktura. Ne mund të ka disa projekte për energjinë e gjelbër, për në profesionin tim unë i kam hasur në punën time. Sot Europa shpenzon para për sistemet kapot të gjithë pallateve, objekteve, shtëpiake, i ofrojnë këto lek. Por ti duhet kesh projekte dinjitoze, konkuruse që ti thithesh, ajo përveç se të bën një shtëpi më të ngrot, po nga ana vizuale ti ke edhe një qytet më të pastër, më të rregullt. Vetëm pak kosto, apo jo? Zero kosto, sepse janë kostot... Për energjinë, edhe për familjarët që... Ajo do uli kostot për energjinë familjare, sepse ata është llogaritur që në 15 vite, në qoftë se ti e bën shtëpinë me një sistem kapot dhe me dyer dritare të hermetike, në 15 vjet, me paratë që ti kursen nga energjia, ke nxjerr vlerën e investimit. Janë studime që vijnë nga Bashkimi Evropian, unë i kam hasur në punën time. Kjo më ka bërë që unë të kem idenë dhe strategjinë për këtë. Në zonat rurale të Bashkisë Kuçovë, apo dhe në lagje që janë në rrethina, janë rrugë të shkatëruara. Ura që me një investim fare të vogël, kur në takimet e mia kontaktoj njerëz që duhet të kalojnë në për lumenj të rëmbyshëm, për rrenjë të rëmbyshëm, për një urë që kushton shumë pak. Shumë pak. Qoftë edhe nga buxheti bashkisë ti mund ta bësh një urë që kushton 500.000 lekë apo 1 milion lekë të reja. Ja dhe 2 milion lekë të reja maksimumi, nuk shkon më shumë. Nuk janë fare për një buxhet që është afërsisht 7 milion euro. Dhe ti të paguash 20.000 euro për një urë është shumë pak.